Ka nuk po të punon shpesh. Ka kurrësit. Sa shit lodhje. Vallai për momentin çdo gjë të rregullo mirë, kushini ai mirë. Mirë, ai mirë, mirë, ai mirë. La dia. O, veç unë s'po punoj. Veç ti s'po punon. Okej. Okej. Digitroni televizorit, jo që gjyn shumë sa i vetë mëngjes e ka edhe e shumë vramje, kur dish me fejtë, këtë tja se i manevron me digitron të receiverit. Që kishi i dyrve? Që kishi i dyrve? Më se ki problemet. Me thë dyrta? Kur po vinë më safet në fejlon më i mrana. Kositësja e barit, giz. Kositësja e barit, po olla dërë me pas problema jo. Ja është të kësorë për të kalëzaj, kërë të përishëm. Durime, qështë për durime? Alarmi? Alarmi së të punana, po e të kështë që ka qërët, po të punaj ka. Digitroni, a thashtë që digitroni është një falëloj probleme kështu kështu këmëtarë. Qelë si shpisë, po thëtë një metë jashtë. Alo, mirë më në gjësë. Momentatisë, frigoriferi. Frigoriferi. Edhe kjo që e pëthot Nora, prej 4 plakave të shpërejtët, zakonisht një nuk punan. Po, njëra dirë me oprish. Po, është, sidomos ajo e vogla për kafe. Për me bo kafe. Qa ka problem frigoriferi? Në të mundu me Andres.